Në kullën e jasharajve u pritën ambasadori Shqipëris në Kosovë Islam Lauka së bashku me 10 kalorësit kosovar të cilet pomarin rrugën për në Vlorë. Familia Jashari ndjehet e nderuar që këta kalorës kanë përzgjedhur prekazin si piknisje, andaj ata i dhanë edhe një flamur me një mbishkrim prekazi për Vlorën. Sot ishte kënaqësi së bashku me ambasadorin Lauka që të presim kalorësit të cilet do të rrugtojnë për Vlorë, një simbolik e shpresë atë dashurisë dhe një simbolik që respekton të gjithë ata, edhe isën me shok me një pedjem, po të gjithë ata që ato ditë të 1912-ës në Vlorë shpallën pavarësinë e Shqipërisë. Kjo është njëra ndër mënyrat më të bukura të kremtimit të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, theksoi ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Islam Lauka. Unë vërtet kom ardhë me shumë dëshirë, me shumë kënaqësi, me i përgëzuar. Për këtë gjetje, kaq të bukur, me festuar 100 vjetorin e pavarësisë. Kjo është një fest popullore, mbar kombëtare, se cili e ka vradhe për vetë mendjen, qysh me festuar më mirë më. Më duket se këta kanë gjetë mënyrë ndoshta në më të bukurat për ta festuar. Artan Mjekici, i cili në pamjen e tij është përpjekur ta shndërrojë veten në isa buletinin, duke të jetë i emocionuar dhe me shumë vullnet për të marrë rrugën për në Vlorë. Na sa do nisëm prej këtu, të shkojmë në Vlorë, e morëm në flamur të familjes Jashari që ta dërgojmë në Vlorë për namërin e tyre. Besoj që do të mërim ashtu qysh e kemi planifikuar. Besoj që do të nanimoj edhe Zotit të shkojmë ashtu qysh kemi qef vet. Përgatitja për rrugë nisi, por kuajt ishin të shqetësuar me turmën e njerëzve që kishin ardhur për të uruar rrugë të mbarë kalorëzve. Nga 10 kalorës sa ishin, 2 ishin femra. Deri në Skëndera i u kalerua, më pas kuajt u futën në kamion për të ndalur tek lidhja e Prizrenit për të nderuar figurat patriotike. Rritëm deri në Prizren, deri këtu ka shku gjithçka sipas planit, gjithçka në rregull, pa ndaj ekses ose pa ndaj defekt diçka. Kështu që shumë mirë ka kaluar rruga, prej këtu e kënej do të vazhdohet tash tek kufiri, prej lidhjes Prizrenit dhe prej lidhjes Prizrenit te kufiri. Pastaj do të vazhdohet andej e gjithë ky rrugtim do të jetë me kuaj, do të thonë nuk do të ketë bartje se s'ka asfalt, do të thonë do t'i kalojmë ato shtigjet të cilat janë të përcaktuara që të lëvizin kuajt pa problem. Kalorësit që u nisën nga prekazi tashmë kanë arritur edhe në Prizren e pra me disa pamje në lidhjen e Prizrenit për të vazhduar më tutje në kufirin Kosovë-Shqipëri. Nga këtu për rreth 5 km kalorësit marshuan në përqendrën e Prizrenit deri afër autostradës. Ndërkaq që një plak me shumë mall kishte vendosur të priste kalorësit duke u akënduar edhe një këngë. Për shita të tje Shqipria, ku shë prez në qof malku, bini tëvës kë bini gëk, si rëfeja shkon të gjithë, bini gëk, bini marsor. Nga rruga e vjetër, kalorësit veshme dollën e papër të kaluar kufirin, dhe si shihet, zyrtar policore qytetar të rastit i pritën me duart rrokitje. Ky është moment edhe kalimi të pikës kufitare këtu në Vërmicë, nga 10 kalorësit të cilët u nisën nga prekazi më pastaj në Prizren në drejtim të Kuksit për të shkuar më vonë sigurisht me 28 në dorë në Vlorë. Sa u kalut kufin, shpunisht? Po nina shumë mirë, normalisht, hinëm tokën shqiptare. Si kalohet rrugës? Shumë mirë, deri këtu shumë mirë kemi kalu. Mirë. Shte emocionuse pak sa dhe se kalu? Shumë emocionuse dhe shpesej që do të kalim një shumë mirë këtë rrugë. Se në teritorin e Kosovës përshka këti rrugëve të asfaltuara, shumë kemi kaluar rrugën ma të qatë me, nështa me kamion, po ta shetutje kamionat jenë vrapa, ne jemi kuaj edhe do të kalim gjithë kohën me kuaj. Qenushe, shumë. Mirë? Mirë shumë. Zdi si me spjegua, është tepër e madhe, tepër e madhe është. Edhe për mu, unë jam e rritur në Gjenevë, tani jam këtu në Kosovë, me marë pjesë për këtë gjatë këti aktivitetit, është shumë e madhe. Kalorësit, kaluan kufirin dhe morën drejtimin për në Kukës, ku edhe do të kalojnë natën.
Të enten do të marrin rrugën për në Fusharës. Më pas, e premtja do t'i gjejnë në Lezhë, ku do të bëjnë homazhe te varri Skënderbeut dhe do të shpalosin një flamur kombëtar gjigant me 3 metra gjatësi. Dhe më tutje do të vazhdojnë për në Vlorë.